Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrim, përshëndetje të dashur miq të mi. Ja ku po ritakojmë sërish me mua Tirona Lilin, pikërisht këtu në kanalin ton tashmë Rëfi me Jete, për të ndarë dhe lexuar letrën e radhës. Letra që do të ndaj me ju është një letër goxha e dhimbshme, një letër me tension, një letër e prekshme që nuk e kam besuar që kjo letër do të më bëri në redaksin time. Birë, nuk e di nëse do ta ndëgjosh ndonjëherë këtë letër. Ndoshta do të kalon thjesht si një video në sy. Ndoshta do të mbetet në ndonjë cep të shtëpisë ku dikur dëgjohej zëri yt. Por unë e shkruaj sepse zemra ime është mbushur aq shumë me dhimbje, sa nuk mund ta mbaj më brenda vetes time këtë gjë. Kur të mora për herë të parë në krah, të shikoja si dhuratën më të madhe që mua më kishte falur Zoti. Netët pa gjumë nuk më lodhnin. E qarja jote nuk më bezdiste. Çdo buzëqeshja jote më jepte forcën që unë të vazhdoja përpara. Nuk kishte sakrificë që nuk do të bëja për ty. Mbaj mend ditët kur nuk kisha bukë të mjaftueshme dhe shpesh të thoja dhe të jepja ty copën më të madhe dhe vetë thosha se nuk isha e uritur. Ti nuk e dje se stomaku im digjej nga uria, sepse buzëqeshja ime të mashtronte. Nuk doja të shihje kur lot në sytë e mi. Punova ditë dhe natë, në vape dhe në shi. Në të ftohtë. Duart e mia u mbushën me plak, fytyra me rudha dhe flokët me thinja. Po sa herë të shihja ty të riteshe, më dukej sikur çdo dhimbje nga shpirti im zhdukej. Kur hyre në shkollë, isha më krenarja nga të gjitha nënat. Edhe pse nuk kisha rroba të bukura, mundohesha të blija aty gjithçka, që të mos ndiheshe më pak se të tjerët. Shisja sende nga shtëpia, kurseja çdo qindarkë, vetëm që ti të kishe libra, rroba, por edhe këpucë. Kur ishe i sëmur, rria gjithë natën pranë shtatit tënd zgjuar. Lutesha që Zoti të ma merrte sëmundjen mua dhe jo ty. Asnjë nën në thelb nuk dëshiron të shikojë fëmijën e saj duke vuajtur. Vitet kaluan. U bëre burr. Mendova se tani do të vinte koha të pushonim bashkë. Të pinim një kafe në obor dhe të kujtonim vitet e vështira. Mendoja se do të më mbaje dorën ashtu siç të mbaja unë ty dikur, birë. Fillove të ndryshoje, fjalët e tua nuk ishin më të ngrohta. Vizitat u bën të rralla, telefonatat pothuajse u zhdukën. Sa herë të prisja te porta, zemra më rikte shumë fort. Çdo makinë që kalonte më dukej se ishte e jotja. Çdo trokitje në derë më mbushte mua me shpresë. Një ditë erdhe edhe më the se duhej të rregullonim disa letra. Më the se ishte për të mirën tonë. Unë nuk të pyeta gjatë. Si mund të dyshoj një nën tek djali i saj? Të besova me gjithë zemrën time.
Firmosa aty ku ti më tregove. Nuk e dija se me atë firmë, po firmosja edhe fundin e jetës time të qetë. Pak më vonë mësova se gjithçka nuk ishte më në emrin tim. Shtëpia ku të rita, obori ku hodhe hapat e parë, pemët që i mbollën bashk, çdo tulle asaj shtëpie ishte ngritur me djersën tonë. Dhe një ditë më the fjalë që nuk do t'i harroj kurrë. Nën, duaj që të largohesh. Në atë çast nuk më dhëmbi fakti që po humbja shtëpinë. Më dhëmbi sepse po humbja djalin tim, njeriun për të cilin kisha jetuar gjithë jetën time. Mora një çantë të vogël, brenda çantës futa disa rroba, fotografinë tënde të fëmijërisë dhe shamin me të cilën të mbuloja kur flije. Kur dola nga dera u ktheva edhe një herë pas, jo për shtëpinë, por për kujtimet. Aty ishte vendi ku mësove të ecje. Aty the fjalën mama. Aty festuam ditëlindjet e tua. Aty qeshëm, qam edhe jetuam. Sot unë jam në rrugë. Njerëzit më shohin dhe nuk e din historinë time. Disa më japin një buzëqeshje, disa një copë me bukë, e disa kalojnë pa më parë fare. Por askush nuk e di se plagën më të madhe nuk ma ka dhënë varfëria. Ma ka dhënë djali im. Çdo natë lutem për ty, po ende lutem dhe nuk i kërkoj Zotit të të ndëshkoj. I kërkoj vetëm të t'japsh zemër që një ditë të kuptosh se pasuria fitohet përsëri. Por një nën nuk zëvendësohet kurrë. Kur të bësh edhe ti prindbir, ndoshta do ta kuptosh se çfarë do të thotë të sakrifikosh gjithçka pa kërkuar asnjë gjë në këmbim. Ndoshta atëherë do të kujtosh duart e mia të ashpra nga puna. Do të kujtosh darkat kur haja më pak që ti të ngopeshe. Do të kujtosh netët kur i zgjuar pranë teje. Do të kujtosh çdo përqafim që të dhash. Dhe ndoshta, vetëm ndoshta, do të mbushen sytë me lot. Unë nuk kam më shumë dëshira. Nuk dua pasuri, nuk dua shtëpinë, nuk dua asgjë nga ato që mora me mund. Do të doja vetëm të dëgjoja edhe një herë zërin tënd që më thret nën. Do të doja të vije një ditë të më përqafoje dhe të më thoje më fal. Besom. Do të të falja me një herë, sepse zemra një nëne nuk di asnjëherë që të urej. Edhe kur thyet në mira copa, ajo vazhdon të ra për fëmijën e saj.